Zalli dhe barrikadat nuk do duhej të qëndronin edhe më në këtë rrugë, që futet në tunelin e Bajrit në Mitrovicë. Për pasoj, duhet shfrytëzuar rrugët alternative që zgjasin kohën e udhëtimit goxha shumë. Po gjithë problem se tashin me jetë veç dy rrugë. E kur atë me lëqil, normal që është komunikacioni ma i lirë. Udhët alternative po paraqesin problem për shoferët, pasi edhe ato nuk janë të mira. Ka rrugë dytësore alternative si nuk janë përshtatshme, janë të rrezikshme, janë kapokat e pusejt aftjekt. Riparimi i tunelit që u bë shkas për të mbyllur rrugën, ishte planifikuar të kryhet për 65 ditë pune. Por do të duhen edhe goxha javë derisa gjithçka të kthehet në funksion. Në Ministrinë e Infrastrukturës e pranuan se për shkak të telasheve është kryer vetëm gjysma e punëve. Ka ndarë edhe punë tja shtesë. Po supozojmë, fillim ishte në prapo, veç 300 metra katrorë izolim, hidroizolim, ndërsa gjatë implementimit projekti ka ndarë që janë mbi 600. Si pas ministris, gjatë dimrit pati ndërprerje për shkak të kushteve jo të mira si pasoj e motit. Të martë ndërkaq, automjetet u pan duke kryer pun brenda tunelit. Nëse kështu vazhdon, atëherë tuneli hapet pas rreth 2 muajve. Maksimalisht funi marsit mesi prillit është dashme, me që në funksion këtë tunelit.